vërim në këtë pasdite. Në këtë të premte të para fundit të 2021-shit, ndërkohë që kemi edhe një javë për të shijuar që na ka mbetur nga ky vit. Në këtë të premte, në këtë vigjilje të Krishtlindjes, duam të jemi si gjithmonë me njëri tjetrin, por edhe në shoqërinë e miqve që dinë të bëjnë atmosferë, atyre që e ndjejnë vërtet dhe që e festojnë Krishtlindjen. Çfarë do ndodhë në studio, atmosferë, si që dinë të bëjnë vetëm ata pekorçe. E ndjekim kur do të jemi pas pak në studio. Se unë e di, e di, e di e më që s'më doje. O i fermier ke voglio. Ajo është një këngëtare korçare, nga ato tipike që u këndojnë serenatave dhe dashurisë gjithë jetën e tyre. O Margarita. E ngjitur në skenë që në fëmijëri, për të mos u ndarë më prej saj. Ende sot, me zërin e saj të veçantë dhe melodioz vazhdon të këndoj. Se draga dru, përset panaku, përset feta me konjaku, se draga dru, përset omi. Lazarela Deti, artistja 10-10 këngëve të njohura qytetare korçare, por ndër këngëtarët e pakta që nuk ka realizuar asnjë videoklip. Ndoshta një nga shkaqet mund të jetë dashuria dhe përkushtimi pamas ndaj djalit të saj Kosti Deti. Pianisti alien, siç konsiderohet nga kritikët vendas dhe të huaj, duhet t'ia ketë marrë gjithë vëmendjen e saj me shumë mundësi. Kostin, vlerësuar me mbi 30 çmime kombëtare dhe ndërkombëtare, i gjen ky fund vit në Shqipëri, në festivalin Pianodrom kushtuar kompozitorit të mirë njohur Aleksander Peçi, me rastin e 70 vjetorit të tij të lindjes, ku sipas muzikologes Iliriana Dema, kulminacioni i koncertit ishte padyshim magjia që krijoi ky talent i jashtëzakonshëm e gjenial. Dackat e marra dikur, sot janë shndërruar në duartrokitje të ngrohta nga Lazarela, duke e ndjekur atë nga reshti i parë i teatrit. Emocionet të cilat do t'i ndajnë me ne sot, nën e birë si kur më parë. Përshëndesin dhe vjen si dhurat nga nën e birë Lazarela dhe Kosti Deti. Faleminderit, kënaqësi Lazarel, kënaqësi Kosti që jemi së bashku në studio këtë prag Krishtlindje.
shpeshherë nëpërmjet Skype-it, lidhjes direkte, nëpërmjet Skype-it, edhe me Kostin, ja ku jemi më në fund. Ju bën mbarë të dyve së bashku në Tiranë, koncerti i ditës së martë, ku besoj jë ndjerë mamaja krenare, duke duar të rokitur me të madhe për djalin aty. Mirë mbrëma të gjithë dhe njerë. Mirë mbrëma të. Faleminderit që u bashkua mirë, se gjithmonë nga Skype i bashkë, vetëm njerë të kam parë në një top show. Ishte një vajzë e vogël, edhe sot ashtu je. Kështu që u bë mbarë që të shikoj live se më pëlqen shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit juve. Si u ndjeve të martën, ndërsa e pe djalin tënd tek performonte, teksa akademik, njerëz të kritikës, slar të muzikës e vlersonin. Tani, të them të drejtën, Bjeta, unë kam shumë emocione kërë shikoj Kostin. Dhe të them të vërtetën, nuk ndjej asgjë, përveç se më dorej zemra, kaq. Nuk e marr. Më shumë se kaq çfarë mund të ndjesh. Nuk e marr dot kënaqësinë, të them me sinqeritet. Sepse Kosti është një kalvar i gjatë, do me thënë, që ka arritur deri këtu. Ka qenë një djalë i lëvizur shumë. Mos themi ditët e para të jetës të tia që kemi pasur probleme bashkë, edhe jemi qepur njëri tjetri dhe nuk jemi ndarë, asë një moment, se nga që ka qenë shumë i vogël, u rritë edhe u përky që është sot. Djali ur duket këshu, në kratë tënë tani me kokën ullur të egzaminisje. Ka qenë në djali më i shkatët që mund të egzistoj, që do me thënë nuk e mbanin zinxhirët, jo Lazarela. E kemi për këdhelur, sepse të them të vërtetën, kjo nuk ka qef që të them, po kjo ka lindur shumë i vogër, 1850. Dhe unë me atë merakun e madhë, do me thënë, se kam vojtur pak, me atë merakun e madhë, Kosti u rritë, dhe me thërë me një kujdes, dhe për kujdes me të jashtë zakonshë, dhe kore kujtoj, unë ndihem këshu, e emocionuar, është rritur nga një familje, se ne jemi një familje madhe, është rritur si në mamaja time, që sot nuk është, dhe nga tetoja e tia. Po dhe teton tjetër që kishim në shpi, në atë ko, që Mirjana është aktore, dhe këshu që ishte i përkushtuar se ishte i vetëmi djalë në detit, dhe ka emrin e gjyshit, dhe kështu që ishte e shikonin dhe me të përgjdoj gjë Kosti, dhe Kosti nga kërkonte dhe enën, e dua enën këtu. E si atë qonit ju, si a vënit. Dhe si a venit do të mashti, lëni dhe isha nesër të bërë të manë. Nesër në darkë. Nesër në darkë. Unë do njërë dhe nevrikose shakur që e i vogë. Pastaj Arita që e qova në piano, me një dëshirë këshu që dhe me thënë ta shpije Kostin se jo që isha unë muzikante, po e shikonja që nuk linte të nxere dhe ka pak të nxere pa i renqë të abigjes. Ja se na i tregon Kosti, e shuem nga kujtimet e fëmive tani, dhe mëse si e kanë djerë këtë gjë. Jo, në fakt, për mua ka ardhur komplet natyrshëm kjo, sepse unë jam rritur në teatër, dhe me mamin atje pa tjetër, po kam pasur edhe fatin për shembull të ndjek provat e artistëve më të mëdhenj të teatrit Korçës, duke ndjekur dhe duke i parë me kurreshti ata për çdo provë që bënin. Dhe plus edhe në shtëpi, edhe nga Mirjana, nga tetoja, nga familja, nga mami, unë jam rritur me dashurinë për aktrimin, për regjin, për muzikën, për librin. Kështu që erdhi natyrshëm kjo lloj rruge që ndoqja deri në sot. Po sigurisht që për çdo fëmijë nuk është e lehtë që të ulet në piano dhe të studiojë në fillim 2 orë, 3 orë, 4 orë derisa arrit atë ditë. Sa duhet, sa shkojnë orët e studimit. Po zakonisht një ditë normale mund të shkojë 7 orë, pastaj kur ka koncerte ose konkurse të rëndësishme, edhe gjithë ditën, tani unë nuk do të jap një orë të saktë, po me pushime të vogla, po gjithë ditën, domethënë afër instrumentit gjithmonë. Me pak fjalë, si do ta përshkruaj, do ta përmblidhje gjithë arritjet e tua profesionale deri tani? Vetëm punë. Domethënë unë jam me fat që ndoshta jam i bekuar me një talent dhe kjo fal Lazarelës pa tjetër, ma di muat kur gjithmonë sa herë më kapin. Lazarelës, të tuajo mami. Po, më duke, po ke.
Djali tim rëgjende, ku do që të vej? Dhe këtë do thoja, më kapin edhe thonë, a, je i biri Lazarellës, po tash e kuptojmë se e ka që të rentuar. Jo, jo, mos më thuaj, shka që bënde në shkollë, bënde kabime. Edhe bënde, i kujtje, i thashin në shkollë, edhe e dinte se nga që në korç më njojnë shumë, edhe e dinte se do shpëton të përshdo gje, unë jam djali Lazarellës, po që e i vogël. E thashin, më thuaj, i Arbenit, jo i Lazarellës, për bënde kabime. Thuaj, në i gjithë mirë kur thua për Lazarellën. Dhe pa diskutim, nuk ishte shumë e lehtë, do me thënë, të ingranohesha me pianon, të futesha, të studioja gjithmonë. Por që mund të them, vetëm puna është ajo që të sjellë deri këtu. Gjatë gjithë këtyre viteve që ti po je shkolluar, e jeton jashtë, je kthyer, e keni traditë që ta kthejmë pak bisedën pikërisht tek kjo vigjile e Krishtlindjes dhe e traditës brenda shtëpisë tuaj. Ka qenë gjithmonë si detyrim, po themi që e ke ndier që gjithmonë duhet jeni këtu bashk, apo ka patur mungesa ndër vite? Tash i bëjta të them një gjë që ne artistët që kemi pasur një punë, un këtë kam peng në jetë, që festat asnjëherë nuk i kam bërë me kosti. Asnjëherë, se kemi qenë në punë, Krishtlindje, Vitëri, ama në datën 1 në Drek dhe në 24 në Drek kemi qenë bashkë. Si sot. Si sot. me 24 së bashku. Po thuaj se gjithmonë. Gjithmonë. Edhe Kosti nuk mungon, po dhe ne nuk mungojmë. Kudo që të jemi, do me thënë edhe të kemi mbaruar në tretë të mëngjesit, unë jam nisur se unë dua të jem në Drek në shtëpi, se më vjen keq për djalin. Si nisin përgatitjet, cila është atmosfera e 24-s? Po ti i ke parë me aman, i ke marë nga shpia, se vetëm për të gatuar më ke marë. Shqyr që më mbore njërë, që të duash jam këngëtare. Edhe këtu, prapë duaj do të më pyesësh. Mirë, po, a nisë atmosfera në shpi, duke kënduar, apo thot, punët, Kosti, duhet bërë kjo, ajo. Jo, Kosti, dhe të ashtimos të lutëm shumë, të lëvis nga vendi. Mami gëte, mami atë, dhe pasaj e gjëvën, mami do këndojmë në kënë këtë më të shlovë. Kosti, më kujtimi më i bukur, i 2021-shit është? Të them të drejtën, 2021-shit ka qënë, me bëdesti, e them po vitim. Sepse, si që tha dhe mami që u dekorova me 10 shkime... E, regulovi. Do më dëgjoj edhe nusi ati jetë, do më dëgjoj. Si po dhoshe? Në Korçë, gjithmonë kam emocione kur këthe, në Korçë kur luaj për publiku në Korçar, po dy evente shumë të rëndësishme për këtë vit, ishin dhe dy koncertet organizuara për 70-vjeçorin e Aleksandër Peçit. Një koncert u bë në Korçë dhe gjithë rastin, të falenderoj dhe Zamira Kitën bashkë me bashkinë për mbështetjen që bën këtë koncerti. E përshëndesim dhe ne, kemi mikesh të emision. E mbështet Kostin shumë. Pa tjetër, e falenderoj. Dhe koncerti tjetër? Dhe koncerti tjetër ishte përsëri për ndërt Peçit, në kuadër të pianodromit, dhe gjerasin të falenderoj dy instrumentistët të shkëlqyera, Chris Steves dhe Anela Nini, që ishin pjesë e koncertit dhe kanë bërë një interpretim fenomenal mbërëm të sonatave të Peçit, të muzikës të ti, të muzikës të dikë abajstike, dhe jam shumë i lumë për do me thëmë për këtë koncert. Kam brejtë ati azakonshme nga djerë. Të përshëndesit dhe profesorin që i ka bëra që të bukur ato. Për profesorin pa tjetër, po Peçi është Peçi, një është Peçi. Ja, dhe një duar trukitja, urime e me jetë e shëndet të jetë. Lazarell, e fundit, për para se të kulmëm tek atmosfera kur ja merë një këngës me kitarë në dorë, aty në shtëpin tuaj, kërkesën që ke për 2022-shin, ndaj vetës, ndaj Kostit? E para njërë shëndet. Kjo është kryesoria, sepse jemi të meruar këtë periudhë. Tu jemi në një kërkes të përgjithshme. Konkretisht, qëfar do doje, qëfar i ke vënë piksunim vetës? Tani, unë një piksunim të matë dhe të ashtë shtotjeve vetës, ja këndoj në teatr kemi, në më dhe kemi një koncert të ashtë në fund, që kemi shumë të bukurat të vesh festiv, po duhet kemi dhe më vonë në teatr, kemi aktivitet të gjerë, do me thënë, dhe atje ku punoj. Tek puna, e lidhur me punën. Por, Kostin, qëfar kërkesash ke, qëfar do... Ja, profesionalisht, këtu tani. Jo, unë, sinqerisht, i them Kostit gjithmonë që të jetë njeri mirë në ratë farë.
ti doj të gjithë njerëzit, sepse edhe mua kur më kanë pyetur njëherë këtu në Top Channel kam qenë, dhe më kanë pyetur dhe më kanë thënë që ty Lazarela s'të do ndonjë, dhe unë thash po unë s'besoj të mos më doj asnjë, po si ka mundësi? Po se besoj, thash unë, po ka dhe që s'të duan, unë se dinja që s'të donin, se nga që i duan njerëzit vetë, kështu jam, dhe duan të më respektojnë dhe ti respektoj, dhe kosit këtë i them, respektoj njerëzit sa më shumë dhe bëu djalë me këmbë në tokë. Mamat me kërkesa, gjithë kohë, me nuk i kërkoj në një gjithë madhe me jo. Mirë, më thashni dhe në një gjithë më specifike në një kërkes. Po qarë deshe me bjeta të thesha? Ja, jo. Po tua ma kujtoma ti se dhe këtu ke dhe emocione se gjithë. Qëtë të doje barda zemër. Dhe mumpa. Qëfar thonë juve, publiku? A, një shoqe, thot publiku. Po, së shpa shoqe me disa të mirë ke ka. E, sa të mirë ke ka. Se janë të hëmbël shumë kër flasin. E ka të mirë ke, të mirë ke ka. Korçare e ka, se vazhdojnë pytjet. Tani shumë po kërkon. Ka ndonjë një pytje, mami të thot? Mua kush të pyet sot? Okej, tu ishim të rësish mua bet grash në kosi, e shoj gjo vure në siklet. Po. 2022, cilat janë planet? Martes? Da, jo, unë titova, po. Unë fillim isha me martuar me piano një. E, mirë. Ti jeme, e para më është pianoja, pasaj e ti. E para është pianoja. U, piano është e para. A, po? është me ty pianoja. Digjoni me gra. Jo, unë uroj vërtet shëndet njërë, kryesoria. Kryesoria shëndet, dhe pastaj unë vazhdoj, do koncertoj këtë vit në për Europë, kam disa plane, ku mund të përmënd disa koncerte, për shembëll, në datën 10 mars luaj një nga salat më të rëndësishme në Vienë, Muzikë Verajnë, teatri ku bëhet dhe koncerti viti 3, i datës një janar, më pas kemi koncerti në Aleksandr Peqit, po me vajzat në Alten Rathaus Salon, janë në teatri operas dhe i baletit në kombëtar në Maltë, pasaj në Moskë, në Rusi, kam një projekt me një label shumë të rëndësishëm në botë kënëse klasika për të regjistruar një CD. Kështu që... Vetëm punë, por arritje të gjitha. Ne do shkonim në datën 15, do iknim në Vienë, por na u kthye se u mbyll Austria. Nga pandemia. Atëre do këtët, inshallah se më 8 mars i kemi kthyer biletat të vëmë. Po, do doja me zemër që të kishe mundësi që ta ndiqje. Po, do ishte pa tjetër, kënaqësi shumë e madhe. Do më japësh fjallin që do vish më 8 mars. Të të presim bileta. Po e mendojnë. Nuk qeshë në isimë, pa të jetër të qardua. Në e themi publikisht. Dëshiroj shumë suksese, gjithë të mira. Që të mos ju mbaj më te përse e di edhe që duhet të ktheni dhe të vazhdoni me traditën e të festoni së bashku, por e nisim atmosferën e ngrot duke kënduar që këtu, kitara po na pretë. Ky gjeniu tani që i thonë gjeniu, di të këndosh në e këngorçarë këtë e po? E, a i përkurqën... Mua të më falin të gjithë mjeshtrat e gitarës, edhe ata dhe që ma kam mësua se... Tu jemi në improvizim, jemi në improvizim, si kur në shpi që mblidhemi, do këndoj dhe unë? Jo, vetë ndo luasht i në gitarë që në mua. Kujto, më mëndë? E mbarë mënë sa të rojë? Ta mbarë mënë sa të rojë, atë në të kujtho, kurë në ndriste mbive, boje dashur kuje, ike më le, lam të mi nuk më the, kurë në ndriste mbive, o e dashur thuje, unë isa të vinje natë, po në vëzuri një ve, Përëndisë se që ju luta të gjeja vetëmën
vetëm Nuk jam turke as franceske Po jam puro albaneske Nuk jam turke as vieneske Por jam puro korçareske Se draga dru, kërcet banaku, kërcet vera dhe konjaku. Se draga dru, kërcet dolia, se kështu e ka shoqëria. Se draga dru, kërcet banaku, kërcet vera dhe konjaku. Se draga dru, Kërce dolia, se kështu e ka shoqëria. Ja, ja artiste, se shkovine, plot me vere dhe raki, ose jemi mbledur. Me shoqërinë Dhe që fin ta vëjmë ta ma Ose jemi mbledur Dhe me shoqërinë Dhe që fin ta vëjmë ta ma Se draga dru Kërset banaku Dhe konjaku Se draga dru Kërse dolia Se kështu e ka shoqëria Se draga dru Kërse banaku Kërse vera Dhe konjaku Se draga dru Kërse dolia Se kështu e ka shoqëria